Lapa qen. Lapa qen i thon atij që flet shumë. Janë dy fjalë bashk. Lapa. Lapa më vete dhe qen është fjalë tjetër. Bravo. E ku ka dill hy këtu? Apo la është dielli? Lapa, kur themi lapa. La ose al pa a me fjalë pa a dhe pa i me fjalë yll ose diell bëj për shkak. Hë, diell hy te lapa. Me fjalë në kuptimin me fjalë që flet. Po, flet me fjalë edhe shkon zëri, shkon lart edhe larg për shkak, shkon në yll, në diell, shkon lart. A lapa është që zëri shkon në yll, në diell, shkon në kuptimin shkon larg me fjalë. Po qeni? Po, edhe qeni për shkak kane që i thonë ata për shumë. Ja, ja, qene, kine në e kine lapa qene, se kine lapa kane. Po, e një i da fjallë është ajo. Ajo është, si të thuash, në kuptimi që dio hynë me fjallë, hynë në dio me fjallë, lemë zëtë lartë për shumë, në kuptimin, në këtë kuptim. Lemë zëtë lartë. Me ta thonë dhe i dhe s'kuptuja si gjonë.